Largimi i Ramës dhe krijimi i një qeverie tranzitore është kërkesa e të gjithë opozitës së bashkuar. Kryetari demokratëve Lulzim Basha ka theksuar këtë kusht të panegocueshëm të opozitës për të nxjerrë në pa se nuk ka mospërputhje me qëndrimet brenda koalicionit. Por, a është i gatshëm Lulzim Basha të jetë pjesë e një tryeze me rivalin politik Edi Rama? Koalicioni opozitar po vepron me bashkëpunim, mirëkuptim dhe sinergji të plotë për të ecur përpara. Çështjet e tjera janë detaje të parëndësishme, sepse kryesoria është kjo. Zotimi i gjithë koalicionit opozitar, që është sot mazhoranca e re politike, numerike dhe morale në vend, është regjistrimi zgjedhje dhe pjesëmarrja në zgjedhje vetëm kur të ketë me të vërtetë zgjedhje, veri një tjetër farsë kriminale. Dhe kushti pa diskutueshëm për këtë mbetet largimi i Edi Ramës nga qeveria dhe një qeveri tranzitore që do të plotësojë kushtet për të cilat do të keni më shumë informacion në ditët e vijme. Basha ka bërë të ditur se brenda pak ditësh Partia Demokratike do të publikojë një dokument për detyrat që ajo mendon se duhet realizojë qeveria tranzitore, disa prej të cilave i kanë përfshirë edhe aleatët në platformën e paraqitur këtë të hënë. Nga ana tjetër, PD popunon edhe për demokratizimin e brendshëm të partisë e Basha takoi përfaqësues të Institutit Ndërkombëtar Republikan për mënyrën se si do të përzgjidhen kandidatët për deputet. Partia Demokratike, pavarësisht prej sistemit zgjedhor që do të ketë Shqipëria, do të zgjedh deputetët e ardhshëm, kandidatët e vetë për deputet, duke përfshirë të gjithë anëtarësinë me sistemin një anëtar një votë. Sipas liderit të opozitës, një përzgjedhje transparente e kandidatëve është garanci për qeverisje transparente nesër.